Po kthehemi tash në studio për një intervistë shumë speciale, sidomos për mua, i kam të persona shumë të zemrës. Këto afër, po lëtë na prezenton shpati. Po i ka ardhë Halla dhe burri Hallës. Mirë se keni ardhë. Mirë si u gjatë. Mirë si u gjatë. S'fat nevoj për prezentim special. Halla dhe burri Hallës. Halla dhe burri Hallës, për së për ndyshe Djeza Kolgeci dhe Fisne Krugova. Më zyrtaresht, në shetë bënë në rrë. Më zyrtaresht. Përshëndetje, po më pëlqen shumë atmosfera, nduka gjenë gjithmonë, vërtet ka atmosferë, por edhe studiot i pasni këgja të mdoja, na kështu kretë kemi qëllu të mdoj, vetëm vërtet, parës të ashtë qysh kina mu marrë verë, se këgja jarë këndove. Gjacin, mesatare në studio e kemi rëth 1.85-1.90 për momentin. Mesatare është 1.90. Ta ma mujna me lujtë kështu një lojë, me bolë si streetball. Kodi veshjes bardhëze, për mdoj këtë paskazin. Jemi ndohë, si herë e kemi bolë bardhëze. Duhet me kuptu, po më nëmi të regu dhe publiko që nuk jena marrë vesh, rrasishër, se zakonisht mërë me mendu që këtë më skenar ka qenë, por... Ishte rastësi. Po, rastësi është e bugër. A nje, bujnave një lojë, dhe me thëmë të barbet, dhe... Ndojemi kur do një në shpati... Ekip zi. Lorind, unë e për ty e kam një bëfasi. Hajde. Lorinda para do dite ka qenë të hodha, kemi kalu një natë, kështu që ka hup një diqka që i pëlqen shumë, edhe tu e pasru në shpinë, me tifse, ja, kom gjithë edhe më të e majtë ndorë. O, që unë e ka cilë, që unë e isha qukë, kështu, po. Që të një arrujtë e pi hupa petë, që atë me që me fri, unë e mas ne. Falemin deret. Edhe në heqë nuk di që është kom mujtë me gjithë, po. Sot më prysh kombinimit se pata tjetërën, po. Ne, sërë e marrë dhe tjetërën, që të pelosëm u kapetë. Në e mirë, së pa. Po, super u mirë. Po, hu prapë. Ma hu prapë, së fitë të pjesën e gjengë. Jo, me lupë, me lupë, me kopë, me gjithë. Onë aty të onë e dinë që pare i kam, kështu që këtu e gjeni lartë. Djelë, sa të dim që e ki një ditë ngarkume, mas pare për të falenderojmë që gjëtët ko me ardhë, pasi që sot edhe mbahet VIP Tennis Tournament. E vërtet, unë ju kom premtu që vi edhe premtime gjithmoni mbaj, veç me qenë diçka smut, po ajo nuk ndodhë. Ajo nuk ndodhë. Ajo nuk ndodhë me bujt e titë, dhe është marë sot për ditë. Po, por i kemi pasë dhe gjana tjera, ngarkesa tjera, por që krejt gjanat kur i merë me sportivitet, i merë ashtu me qëtësi, atëre mendoj që mund është mi arritë të gjitha. Shpesh herë jo bashkë me qëtësi, normal që edhe një kemi stres e kja cikletin, po, por me ndoj që... Ki mujtë me, që thonë këna, me i përthëku gjanat? Pa tjetër, unë gjithë mune kam planin B, C, D, krejt mundësit po, krejt. Jëmësu me këto organizime... Super menagjere dhe organizatore në të njëtë në kohë. Absolutisht. Jëmësu me këto organizime, kështu që, po them, ja kumë bo randin gjitha gjanave, për momentin, kur hinëm këto veç e pashë edhe në foto që mi dërgojshin asistentat, organizatorët tjerë që jemi pjesë, që është kretë gati edhe pre këtuhet, largot me i kapi, veshën, veshët sportive, unë jem organizatore, kuptohet nuk kam e qenë pjesë marse, por që, se ju fitaj, por që forja është kretimi. Vëmi pas një veç fitusin në fund. Absolutisht, banë, mitësore që ma zani fillan, me lujt, po, kështu me i nati edhe... Ndër këto vite ka pas ftyra shumë interesante në VIP Tennis Tournament, kush ka me qenë si vjetë, disa emra apo në zbulen? Po, zakonisht jenë ftyrat profilev të ndryshme, dhe të politikës, startit, gazetaris, televizionit, ka profilev të ndryshme dhe shorti nëzirët nga referi federatës tenisit, dhe të nuk bot aty veç më u bo shorti, gjëgjë shka në mënyrë shumë, them, profesionale, shumica për tyre nuk është që din të luajnë tenis, por që vërtet shumica për tyre kanë të regu talent. Ka shumë rase kërë më kanë thonë që asniherë nuk e kanë kapë preketin dorë, ose asniherë asë nuk kanë shkelin fush, po vërtet kanë qenë talent. Këtu duna me përmendë edhe ish kryeministrin që vërtet më ka befasu, Ramush Haradina që vërtet ka lujtë shumë mirë, nuk më isha me besu që aji nuk ka lujtë edhe më herë tenis. Si vjetë ka ftyrat një, gjithmonë të veçanta, të mira, në mesin e tyra është edhe shpati, edhe ka, politikës e tjera, po. Unë e kampion. Nuk i dihet, nështë ta dhe fitojnë, a ki lujtë ma herët? Po, kom lujtë. Po, e, shumica për tyre nuk din, po kjo kretë është qështje pak... Unë e kom su me shkollë.
Për ata që në kam befasu kesh one, unë i kam befasu profi kam lujt. Do thonë ku kem finalin edhe, me qëllin pas një vjetë. Kjo ka qenë para dy vitë, jo, vjetë ke qenë. Covid në kalim. I ka për gjohalët kështu me shumë sportive jam. Në pojza, po. Po, ato në fërtyt ti, po. A po, a, ndajte ma të taj. Mas një pojnë që e kina bo kretë. A të shifët atë. Edhe nuk vinë të arë, se kjo veç nuk më vinë pas taj pjesë. A e me regula, po. Gjithë shka me regula. Kretë me regula. E kemi edhe ka një ndimës, kështu që janë profesionalje zakonisht. Po, zakonisht duhet double. Edhe vërtet, kjo organizim vërtet ka pasë shumë impact në zhvillimin e tenisit, se jënë ndërmarë shumë gjana, është popularizu më shumë, ka shumë shkolla që i mësojnë fëmijët edhe di që nga kjo organizim shumë prind edhe vetë pjesëmarës kanë shku dhe jënë regjistrunë për shkolla dhe kanë shku... Po, është një motive. Absolutisht, po, kështu që ju ka hinë qefë. Edhe ata që kur njët nuk jënë marrë me sport. Po, po, kërkesa për këtë sport. Po, po, po. Është vërtet sport i lezeqëm. Është sport shumë i mirë. Unë për vete e dashuraj tenisin, edhe skemi, për tenisin e kam kështu... Që dashuraj tenisin e kjo këtu? Basketbol kjo. Basketbolin pa tjetër. Masë jemi të është pak të basketbole. Kemi dujtë edhe tenis. I mirë është edhe tenis, po. Maj mirë është basketbol, kuptohë. Fesë, tash basketbole, vetëse që këto ligat brenda Kosovës, vetëse kanë përfundu, po me këmptare, a jeni ndo një përgatitjet në ajdoja, sa ka në ndeshe? Po, tash, do më thonë akorë, fesa mu mbledh me një korrik, që aty mbledhëm një farë karantini një dyavë në hotel Sheraton, dhe një prej aty që vendosëm në Prizren, e lojt i lujna si vjetë në Prizren, se kjo salë në Prishtinë nuk përmbush kushtet, e kjena dy lojt në Prizren, edhe dy në Danimark edhe në Zvicër. Me kanë luhet në Prizren? Më luhet në Kosova me Danimarkën edhe kunder Zvizrës. A dhënë tri ekipet janë? Po, e veç vendi parë kualifikohet, e si vjetë në kanë zhvendosë në Prizren, shkaki salës që e kanë renovu edhe të shofim. E përmene që sala në Prishtinë nuk po i përmbush kushtet që me u zhvillu lojt këto. Ta shë sa vite i mirësh me sport, me basketbol, apo me ndonë që ka ardhë mo u bo bëllë edhe duhet pak me umarë me infrastrukturë të sportit. Si të mos dimret, kërbo shumë ftaftë. Si të mos dimret, tës në të njëtë në salë, nëse nuk ka bëjmë matë si volejbol, femra, meshkoj, si basketbol, si handball, këtë sportet. Prishtinja ka pasë që shme thonë problem, se këtë sportet jenë zhvillu që aty, edhe normalisht parketi ka ndiku u prish, mblët vena, edhe tash hala ka me që një kuqë ashtu. E si vjetë Prizreni, sala aty është renovu, edhe federata ka vendosë aty mi majtë mblojtë. Shtu që shpresoj e të soma mirë. Siguri publik shumë aty që Prizren zakonisht ka... Po lutë atje, se vjetë kena lutë për shemull Mitrovic, e se vjetë jena zhvendosë në Prizren. A ka ndëmi, do dhëmë për dy ekipeve që jenë në Prizren që kemi lutë për Zvicërën edhe Danimarkën, a ka pjesëmarës të shqiptarë që jenë për këtyre dy ekipeve? A jo, nuk e kanë asë një shqiptarë, jo. Si në futbol, a? Në asë këmptarët të Kosovës nuk është dikosh i të naturalizum? Se vjetë e shakun atje, shakun e una, të të skosë. Se vjetë e kanë naturalizu për herë parë një farë Amerikani i cili lunë Francë, për herë parë emrin së më kujtojtë se e kam bakë shtu. E ka përshtatë Kosovës, a? Po, mendoj që letarë mirë masi lunë edhe në Francë, a betim. Beso që kamë në ndimu maksimalisht të shufim. Djezë e di që kove të fundit, ndoshta i e marë më pak me pjesën profesionale, tu e di që ju ke përkushtu maksimalisht vajzës Helenës, që ta shë 4 vite, i plëtsisht e përkushtu me to. A ke një të Helenë në? E kom pa në rjetë sociale. Rjetë sociale e kom pa. Për në do këtë ndë që dikë të me Lorinder me folë. Me folë ashtë të ma zyrtare. Po, Lorinda? Atëherë djelëza më trego për këto organizimet që i ke bo edhe viteve të kalume që gjithmonë kanë qenë për bëmirësi, si maratona, mini maratona. Ballë shqiptare ka qenë gjdo vit e më e sukseshme me një super atmosferë. Tregom pak për këto që është ka ardhë ideja edhe a kanë me qenë edhe këtë vit. Unë si vjetë, në fakt, këto organizime, balo, turniri në tenis, pasaj disa aktivitete tjera që i bëj projekte, janë gjana që bohën, organizohën, punohët për to një muj, dy muj, varsisht për projekte cili është, edhe është diçka që pasaj organizohët edhe presim tek vitin tjetër. Nuk është diçka një pun që t'lypë
me qenë çdo ditë. Pikrisht për shkak Helenës, unë gjitha gjana 3 vite kom pauzu në çdo gjë, mos më thon 4. Edhe këtë vit jam rikthy, ta them ashtu në televizion, tu e pregadit një emision timin i cili do të fillon transmitimin shumë shpejt, thirret unë një magjia. Është një emision i pregaditur nga unë, skenari, regjia, gjitha, besa dhe në montazh jam aty, gjithkon jam unë. Edhe me zi po pres me fillu transmitimi, se vërtet tash mos them kam e qenë më ndryshe, por vërtet është diçka më ndryshe, flitet për jetën e shëndetshme në përgjithësi, gjithë gjirimi bëhet në shtëpinë time, ka shumë mesazhe, ka meditim, ka musafire të ndryshme, kemi me folë për ushqimin, për dinamikën, organizimi jetës, disciplina, prioritetet në jetë, por një jetë në kohë nuk dinamike dhe sportit, pa tjetër edhe sportit e ka një pjesë dhe tëtë një 15 minutës, që kemi me ja dediku, edhe kanë më dhonë këshilla që ka munde me ne me ushtru në shtëpe. Në kushte shtëpiake? Po, në kushte shtëpiake, me kursy kohën, por që kanë vërtet shumë efekt. I gjithë emisionit dikon zgjatë 50 minuta deri një orë, por ka shumë dinamik. E dinte, se ke qenë edhe pjesë, po më ne, si musafire. Edhe këm ka marë vërtet kohën, ka marë energji, por që njëtën kohë vërtet ka qenë kënaqësi, ka qenë një stres shumë i madhë, dhe tu marë parasysh që unë kom dasht me gjeru gjitha këto sekuenca në shtëpe, se është paka shumë ideja ime, ka qenë paka shumë t'jemi si reality show, njëtën po, në kuzhinën time, musafiret kur vinë, edhe ashtu kemi i folë, dhe me thonë ka shumë gjana që unë gjatë emisionit kemi bo, po thëmë dështë anë e lapsus, ndo një gabim, apo në kuzhin ka ndodhë diqka. Spontane, s'ka nevojnë me dhe prej. Edhe unë jëmë këthy ka kamera dhe këmë thonë, kjo nuk është emision live, unë jëmë të montazha mëj me prej, po nuk po e prej se kështu jam vërtet. Dhe thëtë, ka ndodhë nëj fjallë, nëj diqka, po i kom lonë krejt ashtu me shku shumë natyrë shumë. Edhe musafiret vërtet kanë qenë shumë të mira, kanë qenë ashtu të natyrshme, por ka qenë interesant që dhe ato pas kuzhinës jemi vesh në veshje sportive edhe ka dhe persona që fare nuk jenë sportiv, po i kam, kushtimisht po tem, i kam detyru me bondë një fitness, si për shumë lërasi për balës. Halosim mirë. Edhe vërtet ka qenë diçka interesant. Pse quhet unë një magjia, është një farë lojë, pak me shako, që një gratë i bojmë gjitha, që është e vërtet, jemi multitask, por që gjithë mund thiremi ka njerë kur kemi shumë stres, kur jemi shumë ka njerë edhe nërvaz, mësë me thonë, ne jemi njerës, bojmë shpesha dhe nërvaz, jo ka njerë, por thojmë ata kësha pas atë shkopin ma gjekë, ose atë ma gjinë që me një tlak na mujna mi buzë në gjke gjonat. Edhe kjo është ajo pak një farloj fore, po e them, që në me një tlak ja plëcoj dëshirat musafireve aty në kuzhinën time apo të pjesa fitnessit, por që në fakt, në realitet, ne magjia jonë është vetë në duar tona. Ne vërtet gjitha pun të i krymë vetë, po them unë para se marë këto i kom krymë 100 gjana, pse du mi bo vetë, atë vothin e tregova se gjeta. Në magji ta ka gjenë. Po magji, duke thitur të pihin, magji shumë e mirë, u bësha gatë dhe njëtë në kohë. Qa të e provej shë ato në magji? Po, një 3 dëshira, pa me pjotë su. E, tak! Vetëm du është munal edhe me da shumë atë dëshirë edhe është... Okej, njone në kom bashkë me fisin e kemi këtë andër, po... Apo? Mëse të regani një hadë... Me lujt në NBA... Kur nuk i dhjetë? Tjetra me shku në hanë edhe një bodhe 1 milion se 1 milion i kom. Nuk i dhjetë, mund i me shku, unë e sarë shkoj një jarë ki për cili lojt në NBA edhe mundët dikush mi dhe ka aty shpesh show që organizojnë, mundët dikush mi thonë hajde atin për me bua dhe i bjanë që kini lujt në NBA. Dhe të të shkëpërtishka e pa mundur. Sto problem, asë. Veq është këtë reziku që pjo ndalje, edhe pasaj për ty vun duga gjini, televizioni, për fisën të, basket. Për fisën one, kështë të bonë. Unë e të vëshkua? Kupë të vëshkua? Kupë shka? Shkojme dhe na, a i kena letra, kështë që shkojme, e këpa letra të kena. Shkojme vizitojnë. Por që e lida këtë pak me Helenën, pak angazhimin për gjësit, tash për jo të regojt diqka interesante, dje,
Na ka ndodh për herë të parë, mu e fisit se ta gjitha gjonat, na ndodhin për herë të parë, deri sa arritet fëmiu. Helena, në fakt në kopshën e Helenës, në Cambridge Kids, e kanë organizu një piknik, ku i dërguan fëmit në gërmi. Edhe tash, një natë ma herët nuk kom flajtë. Vërtet nuk kom flajtë, se nuk disha a me lojnë, a më së me lojnë, se e kisha një fandjenje, nana të mendojnë, nështëta nuk jenë gjitha kështu, paranoike po e quj, por unë shpesh të ma mirë me qenë pak paranoike, po me qenë e sigurt. Edhe shku me dërgum, po, e dërgum vajzën, mirë, hyni ajo të mësusja, autobusi ish nalë aty, këgja, kështu një rekomendu një autobusi që ish ma të vogli, kërë pash aji... Ma modesta. Po, edhe, kështu, po se këtë fmit. Po. Edhe tash me një shkova me këqyra kanë lise ato karika, dhe me thonë autobusi ka e ndëthat. Fillun fmit me hy, edhe tash na veç kishim shku në shpe, na nuk jena aty, undercover. Edhe Helena të hy në autobus, më ka pa mu, edhe veç ka dhoj që mame, dhe tash në fillua me kesh, edhe u largova hina në vetur, unis autobusit, tash u pja bëj fisit për cjela, dhe kjo pëtë ta kina me për cjela, tash po po normali, që a pritëm dhe italë, se pritëm këgja shumë, i dha e nga bosi njësia speciale, adhe dhe të akom njësë me kesh, veç dojsha me pa, me shiku, dhe të të vozicin, që është pojnë gazë autobusin, se vërtet ka e rrugë është shumë ngarkume. Që është të ideja t'jen me kërë, bile. Kam provoj edhe autobusin, kështu, di bilet besa në Shqipni, me një reality show. E ke provoj? Po, e kom vozit, mi me thonë, kështu, e kom gazë. Edhe e kemi për cilë diri me një vend, por më pëlqaj sa ishte vërtet një... Një vëzit shumë i mirë, e majke trakën e djetë. Shoferit javan në të kaluse, u lirumë. Edhe kur hinin qytet, aty në qytet dije që 34 orë maks mund është me vëzit me të natët bus, po vërtet autobusat në përgjësia e ki një pa që shumë shpet, me një shpeci shumë të madhe, në përgjësi në kaluin e vekereve. Edhe për këtë arsye vërtet... Po da ki pasat frike. Po është dhe e ndinja në nësë kuptohet që to... Nuk më qaj e paramendu 4 vjetë pëlshoj qikën piknik. Nuk... Nuk më është me... Të kemi edhe një rubrik që javën e kalume, dhe të vazhdojmë tash gjdo javë, grata për burat, që kemi tema ndryshme edhe javën e kalume këmë përmend shumët ndjenjen e nanës, atë instikën e nanës që nuk mundemi me shmangu, në halon nuk e di, po ja u bësoj. Të bone, aha. Me kikin, aha. Me qenin për ndryshe. Po, nani. Nani që për qenin. Tu jam dhe kikin. Shkurtisë. Para disa vite, kemi pas një event në Shqipni dhe Helena ka qenë shumë më e vogël edhe tash mu lidhë që një ditë për para ka qenë një tërmet edhe djelza e ka pasat ndjesin para prakesht edhe veç më ka thonë minut fundit unë nuk po mëj marë se dishka nuk po mëj me lonë Helenën vetë edhe mas disa ore ka ndodhën Prishtinë nuk e di e kisha atë ndjesi po unë fakt e bona kështu e organizove me shku përshkak Lorindës në Miss Glob por që Edi, vlau, patë marë me motërën e Lorinda, Zeriolën. Kreta, unë isha këtë gati, dhe të të grimume edhe pjeshtë me i direkt në salë, dhe të për Prishtinës direkt në salë. Vetëm ju këmë thonë, adin që ka nesën jo, se ka ora një e diqka dë, ka qenë qaj tërmeti që vishja këmë bufi si quse për një me, kështo e ka dridhë, këgja, edhe e kemi ndje edhe aty në... Edhe në gjithmonë e kam atë ndjenjen ka njerë, po thamë këto banesat e reja, nuk e di e kam një farë. E kam rota dhe jo. Edhe që a kom bëqu dhe dira kom shku, e kom kap Helenën, edhe i kom thonë këti këshurë se tash mundet marrë dhe i dyti, që thonë është mai keq, edhe më konë vërtet, kur i kom të regu kësaj, kjo aden se u konë natë hende të festu, mas kurorës që e ka fitu, edhe kur i kom thonë që ka qenë tërmeti, vërtet... E kam një parandjenjë, kjo ka qenë, i kam këtu parandjenja, jam një farë në Nostradamus, edhe më herët kom qenë. Qa kom e bolë, tash për shambull? Tash për shambull, ti bosh gati, si të krynë emisionin, e me raketin. Që e pleonit, për një. Edhe së tërë. Si me pa, po. Të këqyri në shodit, më shodit, më shodit, më shodit. Edhe e kupën si vjetë e dorëzan. A ka është problem për shambull? A fiton dikush në shambull? Po, pa tjetër. Emre, epiteti, që jetë një seri ma një mirë që pëdën ma shumë. Edhe përdojnë. Jo, po bëja e gare, ka, vërtet po.
Ka. Ka sponsor të ndryshëm që në fund të sesionit. Gjithmonë tashmë kemi te patjetër. Me kredi kemi. Është rregullën, ana po shkojmë piknik edhe na. Është në një farë lloj pikniku, se krejt njerëz që vijnë janë shumë njerëz që janë vërtet të ngarkuar gjatë javës, gjatë muajve, gjatë vitit, edhe kur vijnë aty janë shumë të relaksuar, ka DJ, ka muzikë, ka pije, koktejl, do thotë, por unë pa tjetër se tash pesho ujin edhe me thonë drejtën bashkë po mpijet se nxet, po shumë e kam lartë kështu me fes, zika, e kam gjithmonë po. Po vetëm e dhoni pas kem krejt atë. Po nana, miqtë, mos bën drejt për musën e zvish. Miqtë projekte gjithmonë i kam ofër, me që unë i quaj sponsorat, e kam ujin alkaline, për pije alkoolike, kemi edhe alkoolike, kokteje nëse peni pije alkoolike. Po, në kundërshtar, ta që mi pi avë dhe mi ahup topin. E shtiron vetën, e merat vetë besimin dhe me këve, do këtë vetja kështo Beckham. Fes pak po pikthejemi sportit se tepër, unë me sport, me sport, me sport vetë, nështë të sport. Se sport kemë po pikthejemi në basketbol. Apo me ndonë që viteve të fundit ka fillu me u kriju kushtet ndështa për basketbolistat e rinj, që kanë ndështa motiv shumë që me u bo të sukses shumë e krejt, po ndështa veç nuk ju ofrohen kushtet këto. Po, tash... Apo alo, po bin tjashtë. Jo, tjashtë më gjithë kanë me pru, po tash... Si dhe mos... Mu me një, dy maksimum, jo, 5 veta, se metëm nga paluj, do bu, metëm në bank rezervë. Me 5. E kam po me 5. Me 5, edhe ma keqë. Me po tash, po. Wow, shumë. Po tash kushtet që të vjetë i fundit për me janë kriju, tash sponsora shumë janë arë, si të mos në basketbol, presu pranu basketboli në FIBA, tash janë qelë dyrt, si të mos tash për tri, e kanë këtë mundësin me deportu. Edhe këtu tash janë arë dhe kanë mjetet financiare, nëse punoj, nëse arrinë më bosi lojtarë, s'ki nevoja se me dalë jashtë tash, apë din, mund është shqyto me nejtë Prishtin. Ka potencial, ka trajnera, ka dikush që punon me këta, trit, fëmi, Po, që me pas po, një smasis, po, me pas nevoj për t'jashtën, po t'jemi na vetë, zëtë. Po, trajnera vendur, po aj që do me përparuaj mundet edhe jashtë, me shku në për kampe, me ndjekë si do më zverës, edhe me gjithë nëjë angazhim tjetër jashtë, për shemëll. Po, prapë, se prapë, nëse do nëjë letar me përparuaj, ka mundësin edhe këto. Nëse do me ushtru, me punu, po. Po, me ndonë që duhet me fillu mas pari prej shkollave fillore, që të ku i marin hapat e pare dhe ndoshta e kalojnë, një pjesë më të shumë të ditës, për shembull gjatë orës edukatës fizike, sportin në përgjithësi, me qenë më aktive, jo veç me dalë në edukatë fizike e marë si orë të lirë, zakonisht. Na e kemi pasë që ashtu që e kemi pasë edukatën fizike orë të lirë. Po, ajo për juve, po e vërtetoj tash pse, se unë e gjithë monë Lorindën me dhunë, një fanë mënyre, unë isha me futë në sport në arë të fitë. Po, unë e me libra, me libra. Por që nuk ja kam dalë, por ende nuk është dhunë. Jo, mërë, me motivu alo, transportista ku kjo s'ka qarë. Edhe në bregdet, në mjë këshirë, jo me lujtë, unë e në bregdet, kërësisht në lqenë, kër shkojmë me familje, Lorindën mënora me fut nuj, me në tu, por kjo, afrodi atë dhe. Në përkëthejnë apë. Pak e prek me gjishtë ma fëkomës, pak e prek ujnë edhe mjaftan, vazhdo në krejtë. Po të dhe u ljodha, po të u ljodha, kështë që. Pes angazhimet për basketbol që ishin për gore tash, do në ishin vetëm në Prizren, apo? Po, si vetëm. Stërvitje to që zhvillohen jenë vetëm në Prizren, apo i keni edhe këtu? Për shkak të fushës e ta që për të rëndonim? Që të para i kena në Prishtin, ta një zhvendosë në Prizren, i mojnë atje në Prizren, edhe ekipet këndështare vinë atje, do me thonë një dy javë janë vishë në Prizren, dhe e sot përfundon. Po dy javë i kena në Prishtin. Pastaj transferohem në Prizren. Nëse fitoni për dy ekipeve, apo? Kismet. Okej, fitut. A pritët fitoria, a jeni optimist? Kualifikime për 2025. Për 2025 në kualifikime. Po. Që është energjia kështo brenda këmptarës? A keni atë motivin atë? Kanë morë trenere në ri. Kanë pru dhe litarë të ri, tash me të parin të këshyrim. Nësaj që gjithë ka shkën mirë, trenere ri, edhe kjo përforcimi ri që kardo me thonë. Bëse që kena me po sukses. A keni info për këto dy ekipet që janë? A keni për statistikat e tyre se si janë që a mundin mjo afru, mi kalu? Zakonisht ato info të ato i këshyrim këtë urtë mledhëm si ekip, ashtu scouting i këshyrim. Po njëhen pak si dhe më zvisa që i ka dalejtar në NBA në Evropë, sa të pak kena një uri, po kështu saktësisht në korekë që atër i marrin veshtu ma sakt. Për trenerave special. Zvisra, ko gjësa Zvisra mu fitu? Zvisra Kështë tjetër në Kosova, Danimarka? Zvistra Danimarka.
Edhe Zvica. Danimarkën para një vjetë e gjysë, për shembull, dhe kena fitu në Prishtinë. Sa dhe shta me thonë që Danimarkën njëre kanë fitu, kështë që ka gjasa, pasi që dhe loja parë është me Danimarkën, ka gjasa... Problemi me Zvistrën bërë më shumë. E pas këti kampionati, filloj ma se i dhe sezona e... Po, filloj me 15 gusht. Kemi vendos ku do të qëndrash, apo... Jo, por më të shërtu ofertën din ala, jo, jam negociata me një klub, të shohem. Sezona me 15 gusht, me 15 gusht, do me thonë, këtë ulqini, shkoj, po, na e na... E logaritëm me njerë përshimet verore. Të këshyrem, njerë jena vetëm negociata, të shohem, dhe atër ka hala ko, të këshyrem. Oke, në kalëzën që kone, e sonë, po, ta din ku je. Mas pari neve, ekskluzive. Gjësysh. Atër përndalmi pak edhe, e dim që dëti keni profesionet e ndryshme që kërkojnë shumë angazhëm me punë të shpisë, që që keni raportet kushmiret më shumë dhe që keni ndohë. Pa tjetër, që të rritështë. Pifqisës. Pa tjetër, ajo është një angazhëm lej fitnesi që duhet mu bo që të ditë, e bojmë së bashko, i kemi të ndohë me punët, kështu që të dy t'jemi të angazhum, të dy t'jemi shumë dzam, po pas tërdia është prioritet se atë po jeton. Ko është ma i shkallë fisi? E përmende veç. Cëllë në vëzë? E përmende veç. Cëllë në vëzë? Jo, e përmende në fisi për shkak se... Po thot, hajti mos i dur të gjata. Hajti dhe pak qëto, hajti dhe pak qëto. E në kuzhinë, këto veç se e di, po? Në kuzhinë, nëse flasim për pregaditit ushqimet, pa tjetër, son edhe e du, e kam pasja në kuzhinën, konsideroj vetën që jam kogja një fare eksperte në kuzhinë, edhe... A dini të ndone? A dini se, nëse është diqka shumë, se unë jam shumë praktike, kështo, nuk bëj shumë... Po, rëmuj. Nëse është ndë një drek apo darkë që vërtet lypë ma shumë punë, kështu fisi i ka endë, unë mirë na me këtë pjesën e ushqime, që nuk është aspak e letë, po vërtet kur e danë, është diqka që këtë më varët për drekës apo darkës, cilën e bërë me nxeset, janë gjithmonë më të leta, bënë shumë më shpetë. Për të shia, mu i me thonë që fisi tash ka fillu me u... me u rëndit këne ka onë, se unë e kam një po, e kam një ushqim që, jo, ne jemi kërësisht healthy, po ka rase ndodhë, për shambull, para dy dite e kemi përësit një pizë, aden, mështë jemi tash këto, me thanë, jo, ne nuk kam, jo, hajme edhe pizë edhe mbëlsira, bile mbëlsira të edin që unë nuk i shmangem, trupi ka nevoj, organizmi ka nevoj për gjitha, por kërësisht pregaditi ushqime, shumë të shëndechme, unë ka përmi dy dekada që nuk ka mish, dhe këtu nështë taj ka fisi atë problemin. Tu jemi në fisi për? Po, por hanë gjana shumë atë mira se mishe, nuk du mja të mampuna me i thanë mos ha diska, absolutisht, se cilje ka atë besimin, por që unë kryesisht pregaditi ushqime që janë të pasura me perime, me pem, me farat të ndryshme, etjera, etjera, por që kryesisht... Po, po, dhe bukën e maroj vetë. Të tëtë, unë e bëj vetë bukën. Edhe bëj shumë të mirë. Po, unë tash nëse na e pysim djelëzën përshamë apërdeni apo gatuni, këtë në gatuni. Në gatuni, po. Edhe gatuni dhe ka raste që përshamë prapë, tash ta cik i dje e këmë bo një kek një mbëlsirë, në ora 9 të mramje. Edhe këmë gatu shumë shpet. Nuk është që i bëjnë me thonë, ah, tash u lodha, diqka jo, se mund është me gatu diqka të shëndetshme të mirë, edhe aj kek, mbëlsir quhot, por është mbëlsir e shëndetshme, ka protein vete, kret, kështu që falmërët të tuj që i bëjnë shumë mira. Nije, nije, shuj, nije, shuj. Afro mikrofoni pak ma, për shtëse. E qëka është interesant që, për shambull, une, po them, masi nuk e amishin, më pëlqen me pregadit një herën 10 dit, në 2 avë dit, pasullin, po pasullin e zi. Fisit në të kalume nuk i ka pëlqy fare kepa dhe hudra, apo speci. Une gjitha këto i përdori shumë. Edhe, kër i bëj gjelat, këj hanë, edhe i thamë, a e vrejte që që tu ka këgja shumë hudër, ka këgja shumë kepë, jo, se e bëj në qatë mënyrë që vërtet nuk vrejhanë. A për qënë fis, gatimi? Po. I djezës? Krejt, gatimet e djezën, po qënë, po këto detit i ka dhe best. A dhe gjojnë dhe si për qënë shumë mërshimi detit pizza në plajsh? Pizza në plajsh? Kli. Këto detit është për një me, nuk po thëmë që është ma e fështirë, se absolutisht kur gjë nuk atë fështirë, kur danë, por që ndodhë dhe ato ka njerë nora 9, mramje, 10, nuk pritaj,
qona edhe I gat uj. Edhe pse nuk preferohen kaq vonë më hangër, por ne hajmë edhe vonë. Nështa... Hajtët si sportista po, dëta, ja. E, kjo shkëm pak me metabolizëm, në anën tjetër unë po them, kur 70-80% të ushqimet e hanë shëndetshëm, atëherë këtë 30% në herë kështu me përdurë edhe kështu gjana tjera, unë po them, ka një herë po dalë si hipokrite ofër Helenës, normal për të mirë, se tash nuk I përmenje disa gjana që I konsuma I ha, her pas here, se I bjen reklam, e reklame është reklame keqe, më ka zonë një ditë bilete mami jem, erjolja kish blej do gjana, edhe më zuni Helena të e hangër, që edhe më po, ta, po është ta për më thumu, it's not healthy, nuk është shëndetshëm, se për hanë thash nuk kej, Anisa në më ja spigu që ke një farë dhe kofe, gjithka dhe Anisa thash, ua, për dëmë këto, këtë të më nisha mjahu, po që fati, ma bëj kjo në për ta shata, në kuj, ta që është që kjo, ta edhe, edhe për ime, Mënova që është ndonjë tjetër, po do të mendon që nëse e mëson një fëmijë për fillimet me hangër shëndetshëm edhe jo më ja imponu, po me ushqim shëndetshëm pem perime, edhe milion pak anash këto çokolada që brumërat përgjithësi. Po, nëse mundesh me mësoni fëmijë me hangër shëndetshëm. Po, unë bazonat e vetja, të marr parasysh që nana jam gjyshja jote gjithmonë ka qenë ende vazhdojnë, dhe me thonë këto vjeti ku mbojë, mbo vetë nanë edhe nuk ka ditë që edhe fisit ka njeri shkruun si tinza meje, që nuk më pyjtë këto, a e hangre këto, a e adhe qikës këto, menoj që po ndikon, se unë për vrej vetën që shëm bo, që shëm kriju, normal nuk bën asë gjithash me dhunë, por imponimi, më varët, nuk është mirë, unë e peshë ta shkenca e këta psikolog të ri, kur po thojnë nuk bën fëmit mi kurzu, jo bre se dhe neve nga kanë kurzu e kur gjë keqë nuk nga kanë dojnë. Po folim kurzim, kur për shambull të thëtë prindi, për shambull, unë nuk e kom dashtë fare repën e kuqe, e kom u rejtë si fëmi, si shumica fëmive, për që di Helenës I pëlqen shumë. Edhe, për shembull, mami jema ka bo nëse nuk e han, apo nuk e pin langon e repës, nuk keme marë këta, nuk ka me ta bli këta. Edhe, one, pa tjetë, edhe ka fillu me më pëlqy, shia ka fillu me më pëlqy, se organizmet I vyjnë 2-3 muj për më u ambientu me një shie, apo me një dietë veçantë. Kështu që menoj që kurzimet, më barë, qëfar kurzimit, qysh e tek, janë të mira, të tëtë. Ka pas nevojë dhe për fisin kurzime, jo? Jo, se thjesht... Ska kojde kjo. Kjo është sportes, sa do pak e din që është mas pari mirë për shëndetin e ti, të e marë për asysh që jashtë, jo të e këni, jashtë nështa një punë shumë e madhe, po rolin shumë të rëndësishëm e lune dhe ushqimit, tek energjia, tek kondicioni, tek gjitha ajo që e bënd të në qfarë do sporti. Nuk përfolim të ashtë vetëm për sport, po flasim në kretë profesionet, ushqimin ndikon edhe tek qështja psikike. Që ta fisi gjithë mund vëzë në lojna, se I ka njerë një për shemë lojnë, ti gatun pasur, kjo është. është gjithë mund I lumë të orë, po se ta pra Që të lojtë kryesore e ki ketë caktume që ki me hangra dhe nuk mund është... Po dy javë. Po. Po dy javë, pikrish pasi që është me kontare. Po në po. Kore e kontare, tani... Ka regullatë, ka regullatë, vëtëm une, sa e di, kam informacion që shumica e këtëmve basketullisa shkojnë hajna si torë dhe trana atin, që kur janë hëtë e këtë, ato nuk punesh, ato nuk punesh me I thonë. O e një djezë nuk e deti alo. O te e një kofaj, që e për qëtë atë. I qëtë atë e reklam. Për këtë arsye në është ta ishtë dashë që fare, kur ka kështu diqka dhe prej hotelit mu kërku që mës mu eksponu ato bukoroshe për para, se kur t'ishe... Janë zemrën, edhe ma mirë është me pasë, vetëm gjana që janë kryesisht proteina, fibra, jo, unë menoj që edhe brumrat ka nevoj organizme, për shambull pasta, po këtë gjitha këto, hynë në grupin e brumave, por janë, vetëm, ma të shëndetshme. Djel Zafes, po të marim asë ty ko më shumë, pasi që e dim që jemi angazhime. Vetëm I ka me ljargu edhe ka mu vesh, kur je sportik e shumë më ljarë. Tam drejtë, unë njerë desh ta marë mënyrë më sportive, pasi që është edhe vikend e krejtë, por që thash, është hera parë që po vi në emision të jo, dhe është më kështu mi u respektu pak dhe me veshje, me elegant. Falem derit shumë për këtë të bashkë pësedem, ka një bisit shumë e kanë shumë e spontane. Fundit shumë bukër po duke në shumë. Falem derit edhe jo shumë bukër. Falem derit. Shumë bukër, është shumë e rëndësishme që edhe energjia është që e që reflektan, kështu që
po thamë është emisioni I tretë apo është vetëm fillim, ju më herët nuk keni njoft, nuk keni bashkëpunuar, por vërtet e keni një energji shumë të mirë, kështu që shumë urime edhe televizionit që ju kanë përgjithë bashku me Udhëheq këtë emision të shtunës djelës që vërtet shumica e njerëzve e shikojnë për shkak se janë edhe vikende në shpe, janë më të lirë edhe është vërtet emision shumë I lezeqëm. Faleminderit shumë. Për të fjalë mirë adie. Ne po shkëputemi e kthehemi pas pak.